Qyteti është titulluar ekspozita e piktorit të njohur pogradecar Anastas Kostandini. Taso thotë se kjo ekspozit përbëhet nga pikturat me sfumime të qytetit Pogradecit dhe të Parisit. Si pas ti, arti ka gjetur një shortcut që takon këto dy qytete në një përqafim mistik. Qyteti si piktur, si muzik, si arkitektur. Më në këto element përbëjnë qytetin në këtë ekspozit. Muzika pasi mua më ndjekë. Gjatë gjithë kohës që pikturoj, unë dëgjoj pa pushim muzikë. Edhe nga muzika më pëlqen të marë harmoninë, të marë ekuilibrin, edhe të marë dramaturgjinë që sugjeron muzika. Kurse sa i përket pikturës, piktura, qyteti im nuk mund të imaginohet do t'jashtë ngjyrës. Kështu që dëfrimi më i madh i një piktori, nuk është gjë tjetër pse të luajë me ngjyrën dhe me format. Pjesë e ekspozitës ishte edhe koncerti i kuartetit të harqeve i La 74. Programi përmbante veprat klasike më të njohura të shkruara në periudhën midis shekujve të 18 dhe 20, si edhe në ditët e sotme. Ishte një koncert i parë që po bëjmë si vetë me vepra nga autor të huaj dhe shumë autor shqiptar, të cilat të që ti themi nga një nuk ka kuptim se jemi tu në ekspozitën e Tasos edhe unë isha shumë i kënaqur nga publiku. I cili na dorë të vjeti dhe ne ishë në momentet më të bukura emocionale për të shprehur ato gjërat më të bukura që ka një literaturë për kuartet. Ekspozita e qytetit do të qëndrojë e hapur deri më datë 31 prill dhe mund të vizitohet në çdo orë të ditës.